Futbolisti portugez Cristiano Ronaldo shkruan historinë e Instagramit duke u bërë personi i parë që arrin 600 milion ndjekës në këtë platformë. Rekordi historik vjen disa muaj pasi ai në nëntor arriti shifrën 500 milion ndjekësve. I njohur si nga futbolistët më të mirë në botë, ai mban pozicionin e sulmuesit për Al Nassr dhe shërben si kapiteni i kombëtares portugeze. Ylli i futbollit poston në mënyrë aktive në Instagram dhe ka fituar më shumë se 150 milion ndjekës që nga maji i kaluar, sipas Social Blade, një rritje për 34%. Si pas Forbes, ylli 38 vjeçar i futbolit ka gjithashtu një pasuri neto maramendse prej 500 milion dolarësh, duke bërë atë një nga sportistët më të pasur dhe më të suksesshëm në botë. Për herë të parë që nga viti 2017, Cristiano Ronaldo kryesoi gjithashtu listën e Forbes të sportistëve më të paguar në botë, duke fituar një titull të rekordeve botërore Guinness për fitimet më të larta vjetore për një atlet në vitin 2023. Futbollisti argjentinas Lionel Messi është në vendin e dytë në listën e ndjekësve me më shumë se 482 milion, ndërkohë këngëtarja dhe aktoria amerikane Selena Gomez është në vendin e tretë me 427 milion ndjekës në Instagram. Kylie Jenner, Ariana Grande, Beyoncé, Khloe Kardashian, Justin Bieber janë të famshëm të tjerë në listën e 10 personave më të ndjekur në rrjetin social Instagram.